Situata Donald Triksa, Romeo konfuz për sjelljet e vëllait të tij pa u sqaruar me borën. Afrimiteti mes Donaldit dhe Beatrixit brenda shtëpisë ka habitur shumë të gjithë banorët dhe personat jashtë dhe është nga temat më të përfolura të momentit. Vetëm pak ditë më parë aktori kishte deklaruar se vetë kishte hyrë dhe vetë do të dilte. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Por papritur shfaq një afrimitet që po konsiderohet i tepruar për Beatrixin. Kjo për faktin që Donaldi kishte borën që e priste jashtë për t'u sqaruar pas takimit dhe puthjes që patën brenda e pastaj dërgimit të dhuratës për 3 vjetorin e lidhjes. Kujtojmë që Semi deklaroi se edhe Bora i kish dërguar një shenjë, por nuk i është dhënë Donaldit nga produksioni. E po dhe për këtë situatë, konfuz duhet të jetë edhe dikush që e nje më së miri nga të gjithë Donaldin. Bëhet fjalë për vëllain e tij binjak Romeon. Se është konfuz e ka zbuluar Kledi gjatë një bisede live mes tij, Arditit, Balinës dhe Andit. Gjerse diskutoni situatën, Kledi tha se edhe Romeo nuk di ç'të thotë. Romeo është konfuz vetë, nuk di çfarë të thotë. Ai ka thënë se Donaldi nuk dëgjon njëri dhe se ai po luan lojën e vet aty brenda dhe nuk kam pse t'i them asgjë, është shprehur Kledi. Ndryshe gjatë këtij live-i dhe banorët të tjerë shprehen se Donaldi është nxituar pasi ai duhet të jepte një shpjegim moderatores Bora Zemani, ndërsa vetë kjo e fundit ende nuk ka reaguar përse i përket kësaj pjese.